Përshëndetje televizionit të nderuar të televizionit Syrivision. Jemi me emisionin më të ri qasje. Për disa vjet me radhë është shpallur si kompania më e suksesshme në të gjithë Republikën e Kosovës sa i përket ujrave dhe trajtimit të ujrave. Është nder dhe kënaqësi që të kem në studio përfaqësues të Kompanisë Rajonale të Ujësjellësit Radoniqi në Gjakov dhe pikërisht drejtorin ekzekutiv zotin Ismet Ahmeti. Faleminderit shumë kryeshef ekzekutiv. Faleminderit. Kastriot Zhaveli, krye menaxher financiar dhe Xhavit Hoxha, udhëheqës i sektorit të shitjes. Faleminderit shumë që pranuat ftesën. Faleminderit. Drejtor, po e nisi me ju për shkak se kompania më e suksesshme, por jo me pak sfida, është arritur të jeni më të suksesshmit për disa vjet me radhë. Sa i faleminderit, ju përshëndes juve si staf TV Syrin, edhe gjithë teleshikues, edhe konsumatorët të cilët na përcjellin në këtë rast. Ne në pikat shkurta do më thonë që pyetjes parë për ju përgjegjna, kështu që ne kemi filluar do të thotë që 5 vite me punën që bëjmë si kryeshef ekzekutiv, duke falendëruar stafin tim, do të thonë gjithë punëtorët e Radoniqit për punën e angazhimin që bëjmë 24 orë pa ndërprerje. Ne mujmë me thonë se këtë vit do të thotë kem pas shumë përgjegjësi, shumë punë, do të thotë me vitet e kaluara që e kem filluar vitin e kaluar në shtator fabrikën fazën e dytë prodhimit. Faza e dytë e prodhimit do të thotë ka të bëjë do të thotë me shumë gjëra që shumë vite është përcjell që faza e dytë të fillon, por ne këtë vitin e kaluar e kem filluar, shpresoj që vitin e ardhshëm do të përfundon, domethënë një vit përpara se është kontrata. Kështu që e kem pas parasysh që pse e kem nis fazën e dytë do të thotë. Fazën e dytë e kem filluar sepse kem shumë fshatra do të thotë në komunën e Gjakovës, komunën e Ravecit edhe të Përzërin. 45 fshatra janë ende hala pa ujësjellës në komunën e Gjakovës. Kurse në Përzërin në 8 fshatra i kem diku rreth 17 fshatra që i kem në menaxhim, por edhe në Ravec janë 8 fshatra. Si jetë kem filluar do të thotë që me marrëveshje të reja Përzërenin, Gjakovën edhe Ravecin. Duke falendëruar edhe Përzërenin, e cila si vetë këtë vit na i ka qit ndiku në donacion 100.000 euro, edhe 2 vite të ardhshme i ka kanë nga 100.000. Raveci pritet shumë shpejt që do t'i qetë edhe Raveci diku rreth 200.000 euro për këtë vit dhe vitin e ardhshëm. Shpresoj që edhe komunja Gjakovë që e kem me kryetarën një bashkëpunim shumë të mirë në këtë vit, ne ka premtuar 250.000 sipas marrëveshjes që e kem bërë. Kështu që çka do të thotë kjo? Me këto marrëveshje edhe Ministria e Zhvillimit do të thotë është pjesëmarrëse në këtë participim, në këtë fabrikë që bëjmë, që këtë vit e kem bërë marrëveshjen diku rreth 1.450.000 euro që i kem marrë për Ministrisë e Zhvillimit. Edhe ne si kompani kem participuar do të thotë diku rreth 700.000 euro. Edhe vitin e kaluar, po edhe këtë vit. Kështu që kur vitin e ardhshëm që fabrika shohet, domethënë prodhimi i fabrikës fazës dytë me 500 litra në sekundë, ne hekim një problem shumë të madh në rrafshin e Dugaxhinit për këto 3 komuna. Domethënë do të zgjerohet rrjeti. Me ndërtimin e fabrikës së re do të zgjerohet rrjeti, që t'i njohim shikuesit. Çka do të arrihet me ndërtimin e fabrikës së re? Po me ndërtimin e fabrikës së re, unë i thash edhe i ceka kështu që janë diku rreth 45 fshatrat komunës Gjakovë, do të shpërndahet rrjeti, gjitha këto fshatrat kanë ujë të pishën, do të thotë 24 orë pa ndërprerje. Po edhe Raveci 8 fshatra që janë Raveci me rrethin është menaxhimin e Radoniqit, edhe Përzëreni ashtu, kështu që kjo është një pjesë e cila është domosdoshme ka qenë më bë faza e dytë për filtrimin e ujit pishëm me 500 litra në sekundë, çka do të thotë që fabrika vjetër me 500 edhe fabrika re 1.000 litra në sekundë, 1/3 e Kosovës e mbulon me ujë pishëm. Është ju bëni punë shumë e madhe, duke falendëruar mas pari punëtorët e Radoniqin, 3 komunat që na kanë bashkangjit, po pse jo edhe qeverinë e Kosovës. Uji ka të mjaftueshëm? Uji do të thotë ka të mjaftueshëm, vetëm prodhimi na ka munguar. Po pa lënë është që kjo është shumë e rëndësishme që edhe qytetarët e Gjakovës le ta dinë që është ju bën edhe një objekt i ri administrativ që për shërbimet të Radoniqit e cila ka nevojë dhe ka pas nevojë në atë objekt i cili ka qenë 82-ën i punuar, po pe granatime luftës fundit në Kosovë do të thotë ka qenë krejtësisht i shkatruar, kështu që në ato themele jemi të punuar edhe ato në vitin e ardhshëm e lëshojmë do të thotë për
punën dhe për rëdënis. Ju e përmendet se pa mjete financiare nuk arrihet sukses ose nuk ka përparim. Kastriot, çka mund të themi për kompaninë rajonale të ujësjellësit Radoniqi, çfarë performance financiare ka pasur në vitin 2016 krahasuar në vitet paraprake? Financiarisht është mbyllur periudha janar-nëntor 2016, edhe nuk kemi mbyllur në vitin 2016 komplet, dhe performanca financiare shumë e mirë kur krahasojmë me vitin 2015, por edhe me biznes planin. Shkallën e artimit, kompania për periudhën janar-nëntor ka rritë 96%. Në të shkallët më të mira cilën mund të krahasohemi edhe në vendet në rajon. Që se krahasojmë me vitin 2015, shkalla e inkasimit ka qenë 84, kurse me biznes plan 85. Përveç që shkallës inkasimit në përqindje, kompania ka ngritur edhe shkallën dhe inkasimin në kesh. Në që se krahasojmë me vitin 2015, rritja e keshit ka për 600.000 euro. Ndërmarrja për vitin 2016 ka provu me fitim operativ. Fitimi operativ është kur ndërmarrja me aktimet e veta impulon të gjitha shpenzimet operative. Dhe është ka imbetet, normal imbetet për investime. Fitimi operativ për këtë periudhë ka qenë 900.000 euro. Me fitimin operativ të cilin e ka kompania, ka të mundshme të realizojë edhe investimet e veta. Nëse doni pak informata me shifra. Po gjithsesi, janë shumë të nevojshme për konsumatorët. Në vitin 2015, investimet kapitale dhe ka kompania dhe nga donacionet kanë qenë 1.3 milion euro. Investime? Kapitale. Po. Kurse në vitin 2016, investimet kapitale nga donatorët dhe nga kompania në 2.9 milion euro. 1 milion euro kanë qenë nga vetanarët, kurse 1.8 milion euro ato nga donacionet. Investimet më të mëdha e cekët drejtorie në fazën e dytë, duke ndërtuar në rrjetin e ujit, ojmatësa, pajisje teknologjike dhe të ndryshme. Kompania i kushton shumë rëndësi të madhe plotësimit të nevojave të punëtorëve të kompanisë. Ne investojmë shumë në përmirësimin e kushteve të punës së tyre. Nga qershori kena filluar sigurime shëndetësore që paguajnë punëtorët e kompanisë. Investojnë në pajisje ndryshme për punë, në automjete, IT, pajisje. Përveç kësaj, kompania investon shumë edhe në ngritjen profesionale të punëtorëve. Ne marrim trajnime të shumta për pjesën teknike dhe pjesën komerciale të kompanisë. Zotë Gjavit, ju jeni përgjegjës për shitjen ose gjegjësisht për sektorin e shitjes në këtë kompani. Çka mund të themi, si ka qenë ky vit për këtë sektor? Ky vit ka qenë shumë i suksesshëm. Në radhë parë ka qenë furnizimi. Kur është furnizimi në rregull, mas ne vjen gradualisht që shkon edhe inkasimi. Kështu që tri performancat, furnizimi ka qenë në 3 komunat, komunën e Gjakovës, traveset përgjajnit 100%, konsumatorët ka qenë kënaqur në përgjithësi. Edhe në periudhën e verës? Edhe në periudhën e verës, nuk ka pas asnjë minutë redukime, sepse çdo gjë ka shkuar sipas planit që kemi para pa. Vlen të theksohet se kontrolla gjatë sezonit verës ka qenë 24 orë në aksion në për terene, ku ka pas keq përdorime. Kështu që inkasimi ka shkuar shumë mirë. Është më rëndësi që në Lombard, vinë në Lombardit ose në territorin e Përzanit kemi pas më herët pengesa, edhe mos ka krusha, pengesat inkasimit në këtë vit është edhe andaj shumë mirë, diku 93-94% është performanca e inkasimit në atë pjesë. Kështu që është një përmirësim shumë i madh. Inkasimi si steka edhe më herët presim, edhe pse të vësheja 18 dhe 48, të na është rrit inkasimi. Edhe dikon presim rreth 4 milionë euro të hyme me hipe inkasimin që të vit. Kjo është rezultat i mirë, besoj. Çka mund të themi për humbjet e ujit? Ose a keni pasur intervenim për mos humbjet e ujit? Intervenime kemi ekipin për ulimtimin e humbjeve të ujit, vazhdimisht punojmë. Humbjet e ujit momentale i kemi 47%. Kemi investu shumë, para 3 viti kanë qenë humbje 70%. Me një kontribut shumë të madhë gjithë punëtorëve, kryo menaxherin, kryo shefin ekzekutiv, ne ka kriju kushtet për punë. Edhe kemi më rrinjë dhe në 47%. Ne synojmë që vitin qetër me izbrit edhe 10%. Humbjet më të mëdha i kemi në gypat e azbestit, edhe në armatësa. Armatësat i kemë montuar në vjetët që 30 vjetë janë armatësa pa të bashkëdaruar. Kështu që ne mendojmë me qelbinë e bashkëdarimit, kështu që kompania do t'i pështon dikun rreth 3 milion euro investimi që duhet mu bënë në matësa, do të bënë me mjetëve të anake, synojmë që në vitin 2017 të fillojmë edhe me këtë akcion.
Sa i përket ndrimit gypa, dikon 9500 metra gypa I kemi ndru të azbestit vitin e kalu. Ne vlen të kësohet se kemi pas edhe defekte. 7 defekte në dit I kemi nivel kompanisë. Mesatorë 7 dhe në 8. Në kryna fatë rekorde. Kemi pas 3 intervenime në gypin fi 1100, gypin kryesor, që përpara kemi bon 1 ditë 2. Tash është kry për 4 orë, 5 orë. Kemi pas në gypin fi 800, 2 intervenime. Edhe aty është kryna fatë shumë rekorde. Mes të folim për ekipet defektet vogla që shumë shpeti krymi eliminojmë. Dhe me thonë, gjdo ditë në 3 njësit, shkojnë dhe në 7 defekte në ditja. Nëse flasim për keqpërdorimin e ujit, dihet uji keqpërdoret gjithande edhe në komunën e Gjakovës edhe në komunat e tjera. A është penalizuar ndonjë konsumator për keqpërdorim të ujit? Këto shënimit drejtore financiare ka ma shumë, unë e di që janë penalizu me shifra me numre, me tamam sakt. Ose si shkon si procedurë? Si pjesë e kompanisë dhe grupa kontrolës, e cila I kontrollon konsumatorët të cilë keqpërdorin ujit. Në vitin 2016 dhe në muajin nëntor ofër 2 raste që ka gjetë kompania duke keqpërdorur ujin. Relativisht shumë. Relativisht shumë, edhe që ka ndikuar në uljen e humbjeve të ujit, pasi që ato janë eliminuar. Të gjitha rastet janë përcjellë në gjykat dhe në marrë dënimet sipas rregullore të mbrojtjes që ka kompania. Ne bëjmë ide konsumatorëve që ne do të vazhdojmë të kemi aktivitet të tillë, pasi është vetëm dëshmi që mund të eliminojnë humbjet e ujit. Drejtor, ne jemi dëshmitar se ju ditët e fundit keni bërë dhe një nënshkrim të kontratës me komunën e Rahovecit. Çka është kjo marrëveshje? Po, ka më herët, do të thotë që marrëveshjen e kemë bërë për fazën e dytë, jo vetëm me Rahovec, po edhe me Përzren edhe me Gjakovë. Do të thotë nga 100.000 euro për vit, edhe vetëm Gjakova ka 250.000 euro në vit për 3 vite, 750.000 euro, po ende Gjakova nuk ka lëviz, nuk na ka, po kemi një bashkëpunim të mirë, thash edhe më herët, por besoj që shpresoj që fundi vitit ja kemi bërë kryetarës një kërkesë që edhe ajo do të thotë me participu, sepse punimet po vazhdojnë. Përzreni veç e ka kry obligimin që ka pas, edhe Rahoveci tash presim edhe nga Gjakova. Po jo vetëm me këto 3 komuna, po kem pas marrëveshje e CEKA edhe një herë, edhe me Ministrinë e Zhvillimit, e cila na ka përkrahur, na ka ndihmuar shumë, sepse ka pa masat nevojshme që kjo fabrikë bëhet për qytetarët e Kosovës. Kështu që 1.450.000 euro I kem pas si vjet donacion vetëm pe Ministrisë e Zhvillimit. Kastrot, sa është e vështirë të merreni ose të mbani financat e një kompanie të suksesshme? Sigurisht është sfidë, po gjithsesi kjo arritur është suksesi performancës suaj. Detyra financiare besoj që është shumë e ndjeshme në kompani publike, pasi duhet angazhim shumë I madh dhe duhet të respektohet ligji. Kur them angazhim I madh është një punë e cila lë punë edhe gjatë vikendeve, mbas orave të punës, po mirë paguar, duhet të arpandaj në kompaninë që në punoj. Pozita menaxherit financiar ka evoluar me kohën. Në kohët e mërshme, menaxheri financiar është marrë vetëm me punët e kontabilitetit, kurse në ditët e sotit ka një dinamikë shumë të madhe. Menaxheri financiar koordinon, organizon lëmin komplet financiare të kompanisë, duke filluar nga shitjet, marrëdhënie konsumator, përgatit buxhetet, zhvillon sistemin e kontrollit të brendshëm. Detyra e menaxherit financiar është që të delegon punë dhe të lyp rezultat. Kompaninë komponoj kom shumë më lehtë pasi disiplina është shumë në nivel të duhur. Meqenëse që ke disiplinë ke shumë më lehtë të kryen detyrat e punës. Normalisht që vetëm s'kisha mundë të bëj, unë kam stafin mbas të cilën e përshëndes, shfrytërasin të përshëndes. Dhe një detyrë kryesore të menaxherit financiar është alokimi I investimeve. Ne si kompani kemi bërë investime të duhura, dhe të ardhmen jemi duke munduar që të rritë argëtimi dhe të gjithë mjetët të mbetura, të fitimit operativ, të cilat CEKA më lartë, të mund të investojmë në ato shërbimet të cilat rrisin shërbimin ndaj konsumatorit. Normalisht si pjesë e menaxhimit financiar është edhe auditimi. Ne auditohemi, me ligjin mbi ndërmarrjet publike, kompania auditon çdo vit, jemi detyruar të hapim procedurat e tenderimit ose të vinë auditor nga zyra përgjithshme e qeverisë. 5-6 vitet e fundit, mund të them se gjithë raporti I auditorit është publik, mund të shihet, nuk ka gabim materiale, nuk ka gjetura, nuk ka keqpërdorime, mund të ketë një gabim procedural, mirë po në përgjithësi nuk ka gabime materiale, të cilat mund të ketë pasojë juridike.
Gjavit, këto ditë po ka temperatura shumë të ulta, -0 edhe -10, -5 po ka. Cili është mesazhi juaj për konsumatorët? Si të i trajtojnë krojet në përbore sidomos? Mesazhi jonë është që të kemi kujdes, sidomos të mos t'i lojnë krojet në shutën. Dihet që temperatura vazhdimisht 24 orë në krojet shut është më rrezik se temperatura verës. Mirë po, i kishim lutë konsumatorët që le t'i lojnë dhe në pranëverë, mos t'i lëshojnë krojet, për arsye që në kursejnë edhe ne. Edhe pse nuk kemi krizë. Thamë sinqerisht që çdo ditë rezervuari në qërim është maksimumi i mushën. Kështu që nuk kemi kur farë krizë edhe pse është kjo. Është shpenzimi më i madh, mirë po, të na jemi çdo gjë përgatitun ventilat e arit ku i kemë në për gjitha pikat, në gjitha pjesët e narta i kemë të mbulum, përgatitun për sistem dimit, kështu që çdo gjë është e përgatitun për dimër. Drejtor, a jeni kënaqur me performancën e punëtorëve, pavarësisht se jeni kompani e suksesshme, po gjithsesi nëse vreni ndonjë parregullsi, si reagoni? Më të thonë drejtën, jam i kënaqur me stafin e Rëdëniqit, sepse arsyeja është sepse këta punojnë 24 orë pa ndërprer. Nuk është të thonë vetëm 8 orë sikur punohet në vende tjera, po janë nga gatishmërinë 24 orë vetëm për në shërbim qytetarëve. Mas pari ja kom dhënë detyrë vetit këtë punë që kur kom marrë në 2011 që të jem në shërbim qytetarëve, sikur kemi qenë një kohë, një periudhë ma heret, po edhe tash është një kontribut i cili vlerësohet sepse ujtë e pishëm o mbi gjitha, por ky vit ka qenë mos i suksesshëm, kanë qenë gjitha vitet, por ky vit ka qenë diçka kemi qenë ma të angazhuar edhe tu i falendëru edhe donatorët. Pse e them këto? I falenderoj donatorët zvicran, gjerman, por edhe qeverinë e Kosovës. Vetëm këtë vit, domethënë kem pas hyra, domethënë kem pas donacione diku rreth 4 milion. Pse e them këto? Kemi investuar në Rekin e Keqe, ky është kontribut i Rëdëniqit. Edhe ne i kem bë projektet për Rekin e Keqe 28 fshatra, 5 fshatra janë Rek të mirë, Herrezh, Dujak, Planqor, Firaja, edhe Dushkoja. Për këto 3 pjesë i kem bë projektet edhe është realizuar, na u ka aprovu nga CDI-a, domethënë nga zyra zvicrane, edhe kështu që për implementimin e rrjetit qytetit veç gypat në kanar tash filloj me punë, është sezona e dimrit, por vitin e ardhshëm do të thotë në pranverë, kështu diku rreth 4 milion i kem vetëm këtë vit nga donatorët që kem një bashkëpunim jashtëzakonshëm, edhe nga qeveria e Kosovës. Këta donatorë që vinë te Radoniqi, sigurisht edhe ju monitorojnë. Çka thon pas monitorimit? Kanë një vlerësim shumë të mirë, edhe do të thotë e kanë vlerësuar punën tonë, angazhimin tonë, sinqeritetin tonë. Edhe për këtë janë të interesuar edhe çdo kohë, çdo asi e kem derën e hapun të donatorët, si të zvicran, si të gjermanët edhe në qeveritë Kosovës, sepse edhe qeveria ka obligim, edhe komunët kanë obligim, kështu që obligimi jonë është i pari për qytetarët e këtij vendit, edhe Gjakos, edhe Travecit, edhe të Përzrenit, ka e kem rrjetin e shtrin në Rëdëniqi. Kastriot, cilat janë planet viteve të ardhshme, me qenë se ky vit kalendarik po përfundon, sigurisht keni plane financiare për vitet e ardhshme? Normal. Planet tona i paraqesën e biznes planin e kompanisë, i cili është e aprovuar nga bordi i drejtorëve. Normalisht është ambicioz, janë të përcaktuar tregues kryesor të performancës, nëse shkojmë pak më detale, humbi i ujit prej 47% siç se ku kolegu, në vitin 2019 parashikojmë të ulin prej 47 në 40, shkalla ngacimit është e mirë, po pse mos të arritet ideale në 100%, planifikojmë që të rrisim fitimin operativ në mënyrë që ato mjetet e mbeta të investojmë në informat të për konsumatorët. Nga janari do të planifikojmë eliminimin e keshit. Një metode te kaluar, marrja shtëpi në shtëpi në dorë e mjeteve. Nuk do të ekzistojë më. Do të fillojmë gradualisht të eliminojmë biznesin e madh, biznesin e vogël dhe do të vazhdojmë me anvisni. Kemi bërë një projekt, një projekt është pak i kushtueshëm, do të shkon fazë, do të fillojmë instalimin e ujmazëve me matjen e distancë. Është shumë më lehtë për sektorin e shitjes, shumë më lehtë për kompaninë të lexohet, të shkyqet. Kompania planifikon të ndërtoj pajisjet për kalibrimin e ujmazëve. Di se me ligj jemi të obliguar që çdo konsumator çdo 5 vjet të kalibrohet ujmazin në mënyrë që të matë më mirë
ujin e shpenzuar dhe të zhvullohen humbjet të cilat janë ujë mac. Normalisht kem planet për zhvillimin profesional stafit, trajnime të ndryshme, teknike, financiare. Në biznes planin e kompanisë, me siguri se drejtori, kemi edhe një pozicion i cili ka të bëjë me investimet për ambalazhimin e ujit. Kompania planifikon që të ardhmen të amballazhojë ujin dhe ta shesë në ato pjesë jashtë zonës të furnizimit të kompanisë. Dhe kur do t'jetë ky fati mirë, po them, për këtë kompani? Kur besoni se mund të realizohet, sepse pa financa është të vështirë, besoj? Presoj që jemi të bëjmë projektin fizibilitetit, kështu që vitin arshëm pa përfunduar do të thotë kur jemi në përfundimësi për fazën e dytë, ne do të fillojmë edhe për vitin e prodhimit, domethënë që kem kërkesa shumë të mëdha për cilësinë e ujit që ka Redeniqi edhe jashtë vendit nga Evropa. Edhe besoj që një periudhë shumë e shkurtë, por pa u bë faza fizibilitetit, ne nuk mund të caktojmë për një vit apo për 2 vite, por besoj që shumë shpejt ka më kryer dhe ajo. Këtu do të ndërtohet një vit tjetër e prodhimit të amballazhimit? Po. Ku, në çfarë vendi? Si e keni menduar? Në stacionin e filtrave, aty është domethënë ujit, aty është prodhimi, aty janë gjitha dhe stafi është edhe po shpresoj që në të ardhmen pse jo edhe me bon punësime të reja, sepse ka nevojë ky vend. Kështu që edhe të hyrat janë më të mëdha të kompanisë, kur e kem aton atë vit prodhimit, kështu shpresoj që ma nuk kem nevojë nashta edhe për donatorë, sepse kem buxhetin ton, kem tyrat tona, kështu që mundem me bën një rregull një më të madh se sa është edhe investime më të mëdha. Sa i përket kompanive të mëdha, a janë të përgjegjshëm për pagesën e faturave? Apo janë anëvesrit më shumë? Jo. Këto dy, po. Pagesa në industri është 100%. Do të thotë nuk kemi mungesa. Ne ende kemi pak më shumë. Mirë pa dhe 95% është e kryme, kështu që nuk kemi kur hapë vështirësitë. Çdo gjë është. Në anëvesri është e mirë, ja se kolega, është 95%. E çka do t'i falenderoj konsumatorët që paguajnë fakturat e ujit. Edhe kjo shkallë e natë e inkasimit po na stimulon që ta eliminojnë keshin nga duart. Se po shihet që konsumatorët po paguajnë ujin dhe kanë ngritje të vetdijes. Nuk e di kush mund të më përgjigjet. Kohët e fundit kanë filluar njerëzit të thonë se uji po bie erë. Ka erë realisht në ujin që konsumohet? Uji nuk ka erë. Nuk ka erë. Është e vërtetë që sezona e vjeshtës që është, se teknolog nuk jam me profesion, sezona e vjeshtës ose dimnit që vjen, uji përgjithësi përzihet, mirë po kvaliteti ujit bie pak, mirë po nuk ka erë, edhe ujë është qërësor kur e pim nga vetë, kështu që nuk ka erë. Një ditë më parë i patëm përfaqësues të Institutit të Shëndetit Publik dhe thanë që uji që vjen nga Radoniqi edhe që u ofrohet konsumatorëve është jashtëzakonisht kualitativ nga të dhënat fizike dhe kimike që kanë ardhur nga atje. Ju sigurisht ju kënaq kjo përgjigje e tyre? Normalisht, na ka cilësia ujit, vetëm të javë dhe informat, laboratori i kompanisë është akredituar nga shteti, që në kupton e kemi licencën për të bërë analizat të ujit, jo vetëm brenda, po edhe jashtë çdo institucion, çdo konsumator mund të bëjë analizën e kompani. Është akredituar. Drejtor, çka mund të themi për ndërtimin e impjantit të ujrave të zeza, një projekt tjetër kapital që është në menaxhimin e kompanisë rajonale të ujësjellësit Radoniqi? Kështu që ky projekt do të thotë është një donacion shumë i madh, diku rreth 18 milion, fatbarësisht që ka fituar Gjakova, edhe këto para 5 vite, ka pas se do të thotë një punë, është bën një punë e madhe me Ministrin e Zhvillimit Ekonomik, Besim Beçaj, edhe kështu që është donacioni, por është edhe pak neglizhenca e komunës sepse nuk e ka bërë shpronësimin e pronës ende. Kemë obligimet e kompanisë i kemë krye, konsulenta ka krye punën e vetë, ne jemi të gatshëm, po shpresojmë që edhe komunja tash është fundi që do të bëhet shpronësimi i pronës, edhe vitin e ardhshëm do të fillon edhe impjanti i ujrave të zeza, i cili është një punë shumë e madhe për qytetarët e Gjakovës, për ambientin e qytetarëve edhe të Gjakovës. Ku do të ndërtohet, se shumë prej qytetarëve ta nuk e din ku do të ndërtohet, sa i madh do të jetë? Është pjesa e poshtme do të thotë ku ka qenë metaliki, aty është e përfruar që aty do të punohet, janë diku rreth 6 hektar që ka mu zhvillu punimet vitin e ardhshëm, shpresoj që fillojnë punimet.
Ekspert të kësaj fushë kemi? Kemi ekspert, komora ekspert edhe të jashtëm, edhe për ketë, por edhe për fazën e dytë, komora ekspert edhe të mbrëmshëm që kam, domethënë inxhinier shumë të mirë që ka një përvojë të madhe, po komora dhe ekspert të jashtëm janë të zhvillu punimet shumë mirë. Ne edhe një farë forme kështu që edhe njerëz kem përkra, kem ndihmu me raste të ndryshme sociale, me smuje të ndryshme, rreth 90.000 euro, do të thotë që kem dhënë donacione, kompania ka dhënë deri me tani vitet e fundit. Komunën e kem përkra, sportin e kem përkra, thirrjen e nanave që kanë nevojë, do të thotë këtë vetë 2.000 euro ju kom dhënë. Radio Gjakovën, njerëz të ndryshëm me smuje të ndryshme që thash edhe më herët, po diku rreth 90.000 euro 4 vitet e fundit që i kemë dhënë donacione kompania. Ne po kujdesim edhe për qytetarët e Gjakovës, po edhe të Kosovës, se jo, po më tepër ne jemi i përmbledhur, do thotë në komunën tonë që me nevojat ndryshme që kanë qenë, punësime kemë bën, do thotë që nuk e diku rreth 60 punëtor pejsi këmarë kanë ardhur 3, nuk është pak, po shpresoj që edhe në të ardhmen kur të bëhen këto fabrika që thash për faza 2, impionti Ura Zeza, vija prodhimit që po shpresojmë vitin e ardhshëm me fillu, ke mundësinë që një numër bukur të madh që punëtorëve me marrë në komunën e Gjakovës. Ju besoj në kokën tuaj keni ide të jashtëzakonshme, po këto arrihen vetëm me hyra financiare. Cilat janë idetë që ju mendoni të realizoni jo në 2017, po edhe më vonë? Përpos këtyre që u përmendën. Ideja ime edhe bashkëpunëtorëve të mi është rrjeti i qytetit. Primare është rrjeti i qytetit, ormacat më ndru që e kemi shtinë prioritet për vitin e ardhshëm. Unë e thash edhe më herët, fillojnë punimet tash, vitin e ardhshëm një pjesë bukur shumë e madhe punime është bën disa fshatra që nuk kanë pasojë, por edhe vitin e ardhshëm ne zbutim një farë forme, domethënë pe hekim rrjetin azbest, kështu që besoj që 3 vitet e fundit do ta përfundojmë gjithë rrjetin, ta qesim rrjetin e ri, por edhe nga donatorët e kem një mesazh të mirë që Rëdeniqi të bëhet si model në rajon i Ujitpishëm. Ne shohim çdo ditë ndërtohen ndërtesa të reja shumë katëshe. A është kjo ngarkesë për rrjetin? Nuk është ngarkesë. Nuk është ngarkesë, kështu që çdo gjë ka planifikuar edhe më herët. Çdo gjë shkon sipas projektit dhe planit që është. Nuk do të ketë të lashër edhe kur gjë përpunizim. Është e mirë që kur të fillon impjanti Ujna Zeza, ne duhem të jemi të angazhuar që në njëjtin kohë ta ndrojmë edhe gypin e azbestit, do thotë mos ta bëjmë punën 2 herë, po ta bëjmë punën 1 herë, kështu që si secek edhe drejtori jemi të angazhuar maksimalisht që si të fillon të ndrojmë edhe gypat e ujit pijës, sa nuk do të ketë kurfar të lashër. Dhe të gjitha këto punë bëhen hap pas hapi. Unë ju falenderoj shumë për prezencën sot në studio, dëshirojmë pikë së pari së shëndet dhe suksese në punën tuaj. Faleminderit edhe juve si staf, ju falenderoj shumë që na keni përcjell gjithë vitin për punën që po i bëjmë, po falenderoj edhe qytetarët gjithë, masi është fundi i vitit, janë festat e fundit të vitit, gjithë konsumatorët që janë kompaninë e Rëdeniqit, falenderoj shumë edhe për juve. Faleminderit. Shikues të nderuar, këtu po e përfundojmë emisionin me përfaqësues të Kompanisë Rajonale të Ujësjellësit Rëdeniqi. Mirupafshim në emisionet e tjera.